Mesërish bashkë të dashur miqë, tashmë është momenti i kinemas, ku sjellim të rejat më të fundit. Guardians of the Galaxy, do të flasim sot, dhe është vërtet interesant, sepse mesa pa shonë të pak të nduke par skaletën, kemi informacionet të bukur aty në insert. Kemi informacionet të buka për filmin e tret, ose më sakë si që quajnë ata regjizorë që kam bërë këtë film, Volume 3, pra volumi 3 i filmit të Guardianve të Galaxis, pra film superheroj, aksion, aventur, që a doni më shumë nga një film? Është shumë i bukur kur superheronjë shpëtojnë botën. Letë themi që unë jam e lumtur për këtë pjesën, sepse ata jam vërtet të mirë, të talentuar dhe mund t'i bëjmë të gjitha vetëm në për filma. Tute ne nuk i bën asnjë. Ndiq një film i njerë se në basë ju pëlqen. Filmat e Guardians of the Galaxy u bën shpejt një hit befasues në universin kinematik të Marvel, kur grupi i pakuptim të i heroinve të papërshtatshëm luajti në filmin e tyre të parë në vitin 2014. Ka shumë arsye për të rreqin e tyre të qëndrueshme, jo më pak e rëndësishmja është regjizori James Gunn dhe grupi tepër të rreqës, pasi të gjithë personazhet janë shumë të dashur për publikun. Në fakt, filmi i dytë i serisë solli Sylvester Stallone për të bashkuar familjes së tij dhe tani i njëjti yll sapo ka konfirmuar se do të kthehet për hyrjen e radhës. Janë thjesht kohë të lumtura rreth rrotull me Guardians of the Galaxy, me kush që dikush të injoroi të gjitha kohët jashtëzakonisht jo të lumtura. Stallone, i cili kohët e fundit vendosi një rekord të ri të jashtëzakonshëm në karrierën e tij të gjatë dhe të historisë së filmit, sa po postoj një grup të ri videosh interesante në Instagram që i shërben një qëllimi të dyfisht. Jo vetëm që postimi konfirmon këthimin e ti si kapiteni Revengers Takar Ogord në Guardians of the Galaxy Volume 3, por ofron gjithashtu një pamje ma gjepse prapa skenave në një nga aspektet më të rënda teknologjike të filmave. Rezulton se CJ ende luan një rol të madhe dhe kur ai nuk është duke mishëruar një peshka që në humanoid, me një baba në skuadrën vetvrasëse. Stallone i shkrepi videot ndërsa ishte brenda një pajisje të krijuar me kapin e fytyrës e lehtësuar nga kamera të panumërta, të gjitha të drejtuara nga kushdo që është brenda në këndvështrime të ndryshme. Ja ku jam, në xhirimet e Guardians of the Galaxy, tha ai në fillim duke konfirmuar me njëherë kthimin e ti. Kjo është pajisje shumë e ndjeshme që filmon çdo shprehje që mund të kesh, e cila mund të kopjohet nëse nuk je aty pranë. Hylli Rocky dhe Rambo më pas lëvizi kamerën e tij për të parë disa pajisje të sofistikuara, duke u mrekulluar që krijimi i filmave është bërë padyshim një shkencë më vete. Paralajmërim për epilepsin, video e dytë në postim përmban shumë ndezje që mund të shkaktojnë krizat e shikuesit e ndjeshëm. Këto ishin fjalët e Stallones, pikërisht për videon e tij të dytë. Ndërkohë, pikërisht kjo video më pas tregon Stallonen brenda platformës ndërsa procesi fillon dhe ai bombardohet me blitze duke lejuar kamerat të kapin imazhin e tij. Është një pjesë mbreslëndëse e teknologjisë së vërtet që tregon se sa punë është e përfshirë në prapa skena. Është interesante që edhe personazhet që nuk do të priteshin të kenë nevojë për aq shumë gatres në departamentin e postproduksionit, duket se kërkojnë këtë lloj procesi. Kuptohet, mbase personazhi i Stallonet do të mund të hidhet në ajër gjatë filmit, apo edhe do të marrë pjesë në një luftë me shumë krijesa të ndryshme, dhe pak në stilin e Dragon Ball Z. Kjo do të ishte një arsye mjaft ideale për ta kthyer aktorin e Expendables në një model CJ. Nëse jo kjo, atëherë si thua që disa fansa të pranojnë modelin e tij dhe betejat në skenë midis Stakar dhe King Shark nga The Squid Game. Hey, nuk ka asgjë të keq që të ndërrosh. Gjasat janë që kjo është më shumë për diçka si pamje të jashtme të anijes kosmike të personazhit të tij, duke bërë gjëra pikërisht jashtë normales. Por edhe nëse ai nuk arrin të bëhet si Goku në film, është ende një teknik super interesante që është vërtet shumë e bukur për t'u parë nga brenda. Guardians of the Galaxy 3 kujtoi më shpranifikuar të dalë në kinema në 5 maj 2023.